Abi. Çok iyi akşamlar, çok güzel. Valijak Shumanyan, Leku Letër. Ku janë? Ku janë? Ku janë? Ne kemi fituar. Edhe se shumë njerëz që po na shikojnë, domethënë e din shumë mirë që ne kemi fituar. Por ama ato për aq kohë sa ne kemi punuar, ne të tëra pa gjumë. Atë fitim që ne kemi marr, si çdo familje, ne edhe ne kemi pas problemet tona, spitalet, smundjet, hallet. Absolutisht. Çdo lloj gjëje. Këngëtarët me emër ta provojnë të shkojnë një herë pa asnjë lloj instrumentisti. Unë i them atit 7000 euro atit dasmës. Këtyre tash i jap 150 euro, 150 euro. Ah, okay. Prandaj të pyeta se duhet të shkon kjo. E kuptova. Nuk pra shkon as Tirana vet, nuk kanë ai tjetri vllai. Pabzim personale për të marrë një krahasuar. Kshu janë gjithë vllai, kshu janë gjithë emrat e mëdhej vllai.